Jemi rikthyer në studio dhe do të flasim për sigurinë ushqimore. Me mua është bashkuar eksperti, njëkohësisht edhe pedagogu, një ndër të preferuarit e mi, Kristaj Sini. Përshëndetje dhe mirëmëngjes. Profesor, shumë kënaqësi që u rikthyet në 7.5. Mirë, në maj ka qenë herë e fundit që keni qenë në studio. Okay. Doha ta nis nga një çështje e cila ka tërhequr në fakt shumë vëmendjen e opinionit publik kohët e fundit. Referohem rastit të humbjes së jetës dy binjakëve 5 muajsh në qytetin e Beratit, ku pretendohet se shkaku që mund të ketë sjellë humbjen e jetëve mund të ketë qenë qumshti të cilën ata kanë konsumuar. Mund të themi diçka në një situatë të tillë, pavarësisht se kjo është një çështje e cila është në hetim, pritet ekspertiza, por mund të jetë ky shkaku, duke qenë se ata janë binjak, kanë konsumuar të njëjtin qumësht, mendohet që mund të jetë nga ushqimi? Së pari do thosha që jo thjesht prej ngushëllimit, por ndjej shumë dhimbjen e tyre, sepse duke qenë edhe prindë dhe gjysh vetë, e kuptoj se çdo të thotë të humbasësh fëmijët në foshnjë. Në muajin e 5-të, më sa mbaj mend nga media, pa, po në muajin e 5-të kanë qenë. Dhe i kuptoj shumë mirë prindit. Për mua, kam bërë shumë mirë që e kanë lidhur me diçka, pra njeriu duhet kërkoj shkakun. Por pretendohet, do thosha, që për qumshin. Duhet të japi përgjigjen mjekësia ligjore, se cili është shkaku, dhe duhet të japi sa më shpejt. Jo thjesht për të sqaruar opinionin, por në radhë parë për sqaruar prindrit, dhe për që t'jenë dhe ata të qetë. Familjarët që familjarët. Në moshat të tilla, shkaqet mund t'jenë të shumta dhe të paditura në njëherë, siç ka pasur raste, edhe ka në botë, sepse njihet një vdekje foshnjore që quhet, vdekshmëri foshnjore, që ndonjëherë nuk i dihet shkaku. Por le të presim përgjigjen ose në rastin e dy binjakëve, domethënë sepse ishin të dy, ishin dy foshnja. Mund të jetë i njëjti shkak për të dy? Atëherë un kam shkruar në lidhje me problematikën dhe lidhjen e ushqimit me shëndetin nëpërmjet metabolizmit të secilit. Në çdo familje, të gjithë kemi të përbashkëta me prindrit dhe me njëri tjetrin, por kemi dhe veçoritë tona që në tiparet e jashme. Po në tiparet e jashme janë dhe në tiparet e brendshme në metabolizm. Dhe kam theksuar që vetëm binjakët homozigot që vinë nga një vezë janë identikë, si jashtë, si brenda organizmit të tyre, si metabolizmi i tyre. Në rast të tilla, një shkak mund të dëmtoj të dy sepse të dy janë njësoj. Kurse binjak që vinë nga vesë ndryshme, njëri mund të apsoj, tjetëri jo. Me gjitha të ka jo do mos dëshmërish në këtë në rastet të tila lidhet ushqimi. Jo do mos dëshmërish. Pra ndaj them që duhet të presim, të mos rëndojmë as prindrit, as të hapim panike dhe të pa drejt, pra ndaj dhe unë nuk mund t'ja përgjigje në një rast të tilë, do uroja që prindrit të merrnin sa më shpejt përgjigjen e saktë nga mjekësia ligjore. Profesor, duke marrë shkas nga një ngjarje e tillë, duhet të jenë prindrit, por edhe konsumatorët në rrethërsi më të vëmendshëm për produktet të cilët konsumojnë ato, dhe nuk e kam fjalën vetëm për fruta, perime që ne do të vazhdojmë të themi dhe ju i thoni gjithmonë që duhet të përdorim produkte të stinës edhe të kontrolluara. Por edhe tek produktet të cilat marrin të amballozhuara, për të lexuar jo vetëm datën e skadencës, por edhe për mbërjen e tyre se si janë të ndërtuara. Duhet të ketë një ndërgjegjësi më të madh konsumatori për atë që konsumon vetë, vini re që ka një rritje të ndërgjegjësimit në vitet e fundit? Pa tjetër që duhet këtë ndërgjegjësim, dhe këto emisioni i shërbejnë një ndërgjegjësimi tillë, mund të thuhet që tek ne ka filluar me vonesë, sepse në vëndet tjera të Europës dhe ku do, ka vazhdimisht informacione dhe tema të tilla për të ndërgjegjësuar dhe për të rikujtuar konsumatorit që duhet jeti kujdesshëm dhe i vëmendshëm në përzgjedhjen e ushqimit. E kam përmendur para disa vitesh në një emision që kam vajtur jashtë, si plot shqiptar që shkojnë jashtë, në Itali, në Francë, dhe shikon në për markete të ndryshme, aty ku janë fruta perimet, ku ka lajmërim dhe thotë,
Kalo ditën pa ngrënë 4-5 fruta perime në ditë. Pra, vëmendjen gjithmonë që duhet konsumuar fruta perime. Nga ana tjetër, shikoni datën e prodhimit dhe skadencës. Dhe raste që janë denoncuar edhe tek mediat e huaja ka pasur gjithmonë. Janë më të pakta, sepse kontrolli dhe ndërgjegjësimi i njerëzve aty është më i lartë. Krasi me ne. Apo bëhet edhe tek ne. Por nuk e di, na kam mbetur nga koha e kaluar, më duket që bëhet me fushata. Po, me fushatën. Dhe nuk është e përhershme. Dhe nuk është e përhershme. Për shembull, pati një alarm shumë të shtuar për vajin e palmës. Dhe duket sikur për një periudhë të gjatë kohë njerëzit filluan dhe të flisnin edhe të ishin të vëmendshëm. Më pas kaloi. Ju keni parë ambalazhe biskotash që vinë nga Italia, ku një pjesë e tyre e shkruajn senza olio di palma, pa vaj palme. Pse e theksojnë? Vaj palmës, e kam thënë dhe herë të tjera, në sasi të pakta, jam i sigurt edhe unë që nuk bën dëm, por në sasi të pakta, ma. O, kë konsiderojmë në sasi të pakët? Kurse, kure ke në bilmet, kure ke në produktet pasiqërisë, kure ke në shumë produkte, në vaj që përdoret për të skuqur patatet e mëse të thashkë, kur e ke në shumë produkte, atëherë ke shumë të pranishëm dhe acidi palmitik që është në përbërje të vajit palmës konsiderohet në shkencën botërore antidietetik. Pra nuk është, sepse nuk është i shëndetshëm për organizmin, prandaj duhet në sasi të vogla. Mua më bëri përshtypje një herë se me këtë ndërgjegjësimin shumë të madh shkova në market për të gjetur një biskota Molto ose diçka për gocën për të konsumuar. Edhe Nutella dhe i shikoja të gjitha, ishin të gjitha që kishin prezencë të vajit palmës. Sepse është më i liri. Sepse është më i liri. Tani vajin e palmës mund ta shtosh diku ku nuk ka yndyr. Dhe sidoqoftë për mua është gabim i madh nëse vaji i palmës, të paktën kështu e kam dëgjuar dhe e di që vaji i palmës vihet nën etiketimin vaj vegetal. Jo. Po. S'ka pse të vihet. Duhet të thon vaji i palmës, siç thuhet, vaji misri. Dhe konsumatori të ditë të zgjedh. Por mos thënë që një pjesë etiketave të cilat janë për këtu rënë në Shqip janë këtu standarde, kanë të gjitha njësoj dhe nuk e kanë fare të specifikuar. Po them. Nga ana tjetër, nëse ka djath apo gjiz, të cilat janë nën produktet qumshit, nuk ka pse të hiqet gjalpi, që të... nuk e them me shaka, është edhe biznes që shitet me 6000 lekë kilën të vjetra dhe futet brenda vaj palme me 1000-1500 lekë sipas shumicës pakicës. Mirë, po konsumator. Dhe nuk është më ai produkt. Nuk mund të quhet djath, nuk mund të quhet gjithë me vaj palme. Duhet të ketë yndyrën e vetë produktit. Naturale vetë. Po mirë, si e kupton qytetari? Përveç se ndoshta në shije, por edhe në shije dyshoj se arrin ta kuptoj. Si e kupton që një produkt i tillë ka atë yndyrën e vetë të produktit apo ka të shtuar vaj palme? Të paktën ajo që un kam vëre është si konsumator flas. E heqim laboratorin, sepse se kemi në shtëpi laborator. Pa. Si konsumator e vëre që pasi kalon disa kohë në frigorifer, temperaturat e ulta bëjnë që ai të fillojë të mpikset dhe kur shkëput copën e djathit mbetet një si llastik. Po. Ky ka vaj palme. Ka ndodhur ndonjëherë me gjalpin apo me gjalpin sepse ai është ndyra e gjumshit. Asnjëherë. Dhe kur bëhet i ngurtë, sepse është ndër yndyrnat që ja kalon për nga ngopja edhe i ndyrnave të mishit kuq. Prandaj dhe quhet antidietetik, nuk bën mirë, nuk është i përshtatshëm për dietën e konsumatorit apo të njerëzve. Profesor, cili është vaji më i mirë për të gatuar në shtëpi? E ka thënë Perëndia apo natyra, vaji ullirit. Edhe për të gatuar, për të skuqur apo? Po, sepse dëgjoj pasherë që thonë mos skuqni sepse unë vlera. Duron më shumë. Ne kemi studime në fakultet. Po, prandaj. Dhe edhe nga studentët kur mbajnë masterin dhe pika e nxehtë për vajin ullirit është më e lartë se sa për varet e tjera bimor. Edhe për vajin e misrit, edhe për... Yndyrnat që janë përdorë nga njerëzimi kanë qenë vaj ullirit në mezdhe, yndyra e që vjen nga qumshi, gjalpi, dhe yndyra e mishit ose salua.
Këto ishin ndyrat natyrale që përdoreshin nga njerëzimi. Më pas dolën ndyrat e tjera bimore, të cilat sado nuk janë të shëndetshme si vaji i ulirit. Dhe njihen fakte historike, biles edhe filma janë bërë me to, që sindroma që ka në Amerikë, Shtetet Bashkuara të Amerikës, për fëmijët, adrenaleokodistrofia, nuk ekziston në mesdhe, sepse përdoret vaji i ulirit dhe jo yndyra të tjera bimore siç përdoreshin atje. Dhe përzierja e vajit të ulirit me vaj kolze ishte shërimi për ata fëmijë të asaj sindrome. 80% vaj ulliri, 20% vaj kolze. Dikush do thotë, pse vaj ullirit? Në këtë botë ka shumë gjëra që nuk shpjegohen dhe nuk dihen pse. Vaj ullirit jo më kotë është quajtur mrekulli. Vaj ullirit, mjalti. Ka nutricionistë që thonë për shembull që fruktoza është e gabuar dhe nuk duhet konsumuar kur ndodhet në fruta e kur ndodhet në ushqime, më thotë tash. Jo, është e gabuar kjo që thuhet, sepse rushi, që njihet terapia me rushin, ka gjysmë glukozë, gjysmë fruktozë. Mjalti ka komplet fruktozë. Pse? Prandaj quhet mrekulli se nuk shpjegohet pseja. Edhe vaji i ullirit, edhe mjalti apo produktet të tjera që edhe mjalti në qoftë ose është i sigurt që është dhe nuk ka sheqer të shtuar. Flasim po, për produkt original dhe jo me përzierje, sepse edhe vaji i ullirit, të hidh 20% vaji i ullirit dhe fut vajt vajra të tjera. Okej, dakor. Në vitet e mëparshme është futur edhe vaj armësh. Dhe po tani flasim për atë produkt që është original. Profesor, ju thoni her pas here dhe ne kemi mësuar nga ju tashmë edhe në fillim të çdo muaji bëjmë edhe një rubrikë ku themi se cilat janë produktet e muaj që mund të konsumoni fruta edhe perime për të informuar qytetarët që ta kenë, për t'ia rikujtuar edhe një herë. Tani, pse nuk duhet që produktet e tjera, për shembull, masivisht në treg shikon tani lule shtrydhe, që nuk e kanë kohën. Çfarë problematike shfaq nëse konsumon tani lule shtrydhe? Mora një shembull. Dhe kushdo që i kultivon, e di shumë mirë që në basë në ndorit, specat durojnë dhe ca, po në basë në ndorit, domatet nuk arrin të skuqen më, sepse nuk i lënë temperaturat e ulta, dhe ato domate, pyet këdo fshatar, që e di shumë më mirë se ne qytetarë që na duket vetja se i dim, që në ndorë futi brenda në shtëpi kush skuqet, konsumoje. Kush nuk skuqe se mbetet jeshile, bëje tushi. Kështu thonë. Dhe kështu është e vërteta. Pse? Sepse në qofë se fruti nuk ka arritur një pjekje, nuk ka arritur fillimin e pjekjes, dhe këtë domatja vihet re nga i ylli në majme domates i bardhë, po si i bardhë nuk piqet. Po është bërë i kuq, është skuqur nga brënda. Pavarësisht është jeshil. Ato domate që janë në treg, një pjesë e tyre janë të kuqe nga jashtë dhe jeshile nga brenda. Po, por mos thon edhe rrose lehtë nga. Kto le të më thotë kush të doj. Çdo qenie e gjallë do temperaturën dhe kozgjatin diellore. Sidomos frutat që neve i themi edhe perime si mbas zakoneve të ngrënit, por edhe domatja, edhe kastraveci, edhe bamja, edhe patligjani, çdo gjë që del nga lulja quhet frut. Dhe këto fruta nuk mund të piqen pas fat në temperaturë dhe kozgjatje diellore. Po mirë, po mund të thonë ne kemi gjithë këtë ditë me diell. Mund të ketë ndikuar. Po është 7-8 orë diell ama, qoftë edhe. Në verë sa orë diell ka? Është 16 orë diell. 14 deri në 16 orë. Pra do këtë kozgjatje diellore, do temperaturat që të venë mbi 25-30 gradë në mënyrë që të piqet. Por mund të më mbush mendjen mua njëri dhe letë më quajnë si të duan. Vetëm skeptik jo, sepse i kam provuar vetë. Skeptik quhet ai që dyshon pa pasur prova. Pa pasur prova. Që serat tona ngrohen, kur ne shpesh nuk kemi korrent në shtëpi, atëherë si arrit temperatura, si arrit kozgjatje diellore, prandaj nuk mund të piqen. Dhe është edhe diçka. Ne jemi qenie biologjike.
Por shpesherë, themi me përçmim, ne nuk jemi kafsh. Jo, me jo, unë e them, jemi edhe kafsh, edhe bim, edhe bakteri, sepse zbërthimi në çdo qelizë të njeriut i glukozës, i asaj glukozës që ne masim gjithmonë për glicemin në gjak, i asaj glukozës është njësoj edhe tek bakterit, edhe ke majat, edhe ke bimët, edhe ke kafshët, ale ke gjitarët, e më të thash. Është glikoliza, që nga glukoza, nga 6 karboni dhe kalojnë në 3 karboni acid piruvik, për t'i dhënë rrugë, sepse çdo ushqim që marrim duhet të thjeshtohet në pjesët e tij deri në pjesë më të vogla, se mbi bazën e këtyre pjesëve të vogla, këtyre tullave mund bëhet ndërtesa organizmi njeriut. Nuk bëhet me bloqe tullash një ndërtesë, se bie për një herë. Këto duhet jenë dhe të shumëllojshme, prandaj dhe janë stinët, prandaj dhe janë produkte të ndryshme, dhe nuk është puna thjesht të marrim malli kur të vi domati, atë hash domate. Jo, duhet të konsumohen të gjitha këto, sepse as domatja, as kasërvecin vete, as të treja, domate, kasërveci, patligjani dhe speci, po marë 4, nuk i kanë të gjitha elementet që i nëjëveritin në organizmit njeriut. Këto element ndodhin në të gjitha produktet, përfshi dhe mishin, por që zruhet konsumuar në sasit madhe, në gjitha produktet, në mënyrë që njeriu të ketë të gjithë elementet që i duhet për zhvillimin normal të organizmit të tij dhe që të jetë i shëndetshëm. Profesor, se po ju bëj dhe pyetje kështu të thjeshta, por edhe konkrete, sepse vore edhe nga qytetarët që kanë alarme të shtuara dhe mos flasim lotërisi. Një tjetër gjë, me produktet për shembull të cilat janë integrale, risotto apo makaronat ndryshme, pasta të ndryshme apo qoftë edhe buka. Si kuptohet nëse kanë gjyrus apo është vërtet me miell integral? Ajo kuptohet kollaj dhe specialistë tjerë kanë bërë atë provë me si kupton njëri fut bukën në ujë, po që se buka zbardhet dhe ngjyroset uji, është me ngjyrues dhe jo me por dhe jo me përbërje normale. Normale. Kjo vlen edhe për risotton, kjo vlen edhe për penjat për shkak për risotton çdo produkt që ka ngjyrues del për një herë. Edhe lule shtrydhe më ka qelluar që kam marr, më ka mbetur ngjyra në gishta dhe nuk ikën. Merr lule shtrydhe normale, shplak për një herë. Ikën, s'ke nevojë ta fërkosh. Vëre në çesëm, ikën për një herë ngjyruesi natyral që ka mbi ma. Kjo është prova thjeshta që mund të bëhet. Por pse that integral dhe nuk that miell të bardhë? Po sepse është kjo tendenca, po, thuhet që integrali është më mirë se sa i bardhi. Atëherë unë kam shkruar edhe herë tjetër, edhe në televizion të tjera, intoleranca ndaj glutenit që është shtuar dhe nuk ka ekzistuar para 90-s, sepse hanin bukë të zezë, ka një logjikë. Gluteni dhe përbërësit kanë nevojë dhe përbërësit e tjerë që ne njerëzit ja heqim se na duket vetja më të mençur se natyra. Kur janë në përbërje këto të tjerët, ato treten dhe asimilohen dhe i shërbejnë organizmit. Kur ne i heqim një pjesë, ajo rritet shumë në përqindje. Dhe në bashkëveprimin me organizmin që të treten duhen disa proteina që quhen enzima. Dhe një shkencëtar e ka krahasuar shumë bukur. Enzima është brava, lënda ushqimore është çelësi. Po e fute vazhdimisht, do prishësh bravën. Dëmton enzimat, dhe fillon që organizmi çfarë është intoleranca ndaj glutenit. Është që nuk e toleron, nuk zbërthehet, ai qarkullon në sistemin e qarkullimit gjakut. Pau. Si proteinë përbërë dhe jo si aminoacide, sepse gluteni është përbërje, është përzierje proteinash dhe përbën helm për organizmin. Organizmi nëpërmjet sistemit të tij kërkon ta largojë, por largon një sasi të vogël, nuk e largon dot kur e ti e merr për ditë. Kështu edhe me laktozën, kur ne i heqim yndyrën qumshit dhe është gabim i nutricionistëve kur thonë merre me pak yndyrë. Ose kos me 0% yndyrë. Është gabim dhe këtë e them me të madhe. Është gabim. Ne nuk mund të korrigjojmë. Sepse ajo ka sasi të shtuar shëqeri. Ne nuk mund të korrigjojmë natyrën. Natyra i ka dhënë dhe e ka vërtetuar njerëzimi në mira vetë që kur e merr ashtu siç është të bën mirë dhe është i shëndetshëm. Kur nuk e merr, nuk të bën mirë. Ka raste, por këto dalin që në vitet e para të jetës.
që në muajt e parë dhe që në vitet e para. Kur nga ndërthurje e rastishme geneve të prindërve, mund të ndodhë. Ka raste dhe unë di një rast para 90-s me intolerantë e glutenit që komisioni mjekësor këtu që përcakton të se të shkon të jashtetit apo të ashërojmë ne, e caktoj të shkoj jashtetit sepse nuk një e kam pyetur dhe mjek të vjetër, që jo, nuk një intolerantë ndaj glutenit. Kishte raste shumë të veçuara, por prandaj nuk një se ishin shumë, shumë të pakta. Tani jemi bërë për çdo gjë, themi, o, ndoshta jeni intolerantë ndaj glutenit, hiqeni të gjitha produktet me gluten edhe... Dhe ka dhe një gjë tjetër që kam thënë që këto enzima që zbërthejnë, aktivizohen kur është ushqimi, kur nuk është, rrinë në gjendje të fjetur. Janë inaktive. Nëse analiza bëhet se je intolerant ndaj glutenit, kur ti nuk e ngrën, del si kur je intolerant ndaj gluten, por s'ke të bësh fare me këtë. Kuptoj. Profesor, është gjithmonë shumë kënaqësi. Faleminderit edhe për këshillat, edhe për mendimet edhe për studimet të cilat sillni në studio. Vetëm këtë do më lejoni të them. Patjetër. E thonë të tjerët jo unë, por nutricionistë që janë nutricionistë të saktë. Jo kush bën në një kurs edhe e quajnë veti nutricionistë. Konsiderojë produktin në tërsinë e tij. Kjo do të thotë, mos i shkëput një pjesë. Mos merë të shtrytët vetëm portokallin, sepse nuk janë vetëm fibrat, por janë dhe elementet mineral që përmbahen në frutin e portokallit, të mollës e tjerë, që ne na pëlqen të bëjmë 500 lloj lëngjesh me 500 lloj përzierjes, duke eliminuar veprimin pozitiv të njëra. Mirë, më mirë frutat me lëkur, për shembull molla, të lahet mirë dhe të konsumohet me lëkur apo pa lëkur? E kam thënë edhe herë tjetër sepse e ka thënë profesora Lekozoze në librin e tij Dim të Hama, Dim të Ushqimi në 1973-shin. Populli thot, mollën qëroj, mollët qëroj, dardhat në muroj. Okay, sepse ka shumë celulozë cipa e mollës. E mollës. Është e patrecme dhe rëndon sistemin. Ja, unë këtë e kam ditur gabim për shumë. Një nga gjërat që ka thënë profesori që në fillim fare dhe që mua më ka ngel dhe zbatoj, është që nuk hidhni krip në sallatën jeshile, po vetëm shumë limon. Unë limon, po. Vetëm limon. Kështu që funksionon shumë mirë. Unë e kam provuar të zbatoj. Dhe provoni domatet e fushës kur janë pa helme, që s'ka nevojë për krip fare. Po pomodorini tani, profesor, se e mbylla bisedën, po vazhdoj koma. Pomodorini është po domate. Nuk mund të konsumohet asaj tani? Unë nuk i konsumoj, sepse nuk mund të piqem. Atëherë, që të piqen këtë periudhë, duhet të rriten me kimikate, duhet të hedhin shtatin me kimikate, duhet të formojnë lule me kimikate, duhet të lidhin kokrën me kimikate, duhet të skuqen dhe të marrin pamjen, por nuk janë, po me kimikate. Faleminderit edhe një herë, ishte shumë kënaqësi. Do të ndalemi në një hapësirë të shkurtër reklamash dhe do të rikthehemi në studio, do të flasim për ekonomi me mua, do të jetë Ritan Shano.